Përshëndetje miqtë dashur, ja ku nisi Star Trend për ditën e sotme. Natyrisht si çdo herë tjetër përmes ekranit të Star Plus. Do të jemi sot së bashku në një puntatë me të vërtetë bukur dhe të veçantë, ku do të flasim si çdo herë tjetër në lidhje me botën e showbizit, por kryesisht të muzikës. Sot do t'ja dedikojmë kryesisht minutat tona botës së muzikës, krimeve të reja muzikore, atyre që janë më në trend, por natyrisht unë nuk do t'jem vetëm, sepse së bashku me mua është edhe Ajsi, ai i cili do të më shoqëroj. Ajsi, përshëndetje dhe faleminderit që je këtu. Përshëndetje, jam shumë i gëzuar që jam këtu me ty. Ndërkohë si po duket vetja, ndoshta e ke menduar ndonjëherë që ti je këtu në këtë karrige për të bërë një prezantim? Para 4 vjetë që kam fillu me bëhë muzikë, se kam ditë që mund të arrisha këtu. E vërtejt, në fakt, për ata që nuk e njohin, ai si është një djalë i thjesht, ashtu si gjithë të tjerët, por me një pasion shumë të madh për muzikën edhe për ta krijuar atë mbi të gjitha. Ndonë se fakt, ai si ti këto e ke mbajtur më shumë ti si pasionin tënd edhe e ke mbajtur më shumë për vete, ndoshta është momenti që edhe ta ndash me të tjerët, edhe pse jo të dinë të gjithë që ti bën muzikë edhe pse jo muzikë të mirë, do të thoja. Faleminderit. Po, në fakt, më përpara kur kam fillu, kam marrë shumë për vete, sepse nuk e kisha sigurinë që kam sot për me tregu se si kam pas muzikë më përpara, kanë qenë mirë apo jo. Po tash më në fund them, e kam krijuar vetbesim e siguri për me shfaq këtë pasion me botën. Për momentin këtu domethënë në Shqipëni, në Shkodër më sakt, po. Edhe ky është një shans që je vetes, pastaj në të ardhmen nuk e dihet. Ndërkohë që se si e ka nisur Ajsi këtë rrugtim në krimin e muzikës, cilat janë aktivitetet që po shkojnë ditën e tij, pse jo, cilat janë disa prej këngëve të mira që i ka realizuar, do t'i shohim më një herë më vonë, por së pari do të jemi tek prezantimi i materialit tonë të parë, dy këngë të reja, cilat janë hyrje të reja muzikore në tregun muzikor shqiptar. I dëgjojmë së bashku. Ja ku jemi sërish së bashku dhe sa po kemi dëgjuar edhe dy këngët e reja, njëra nga Era i Strefi, e shumë pritura në fakt, dhe fundit nga El Hajda Dani, Mumbai, në bashkëpunim me DJ Olti. Ajsi, si t'janë dukur këto prurje të reja muzikore? Shumë veçanta, sepse nuk e pritja. Mm-hmm. Sidomos Era i Strefi edhe French Montana me këtë këngën e re, nuk e pritja, në fakt në asnjë mënyrë. Si të duk, do më thëmë, lërk për të shmurive, në fakt kënga ishte mjaftë të bukur dhe videoklipi goxha i mirë. Sa i përket vokalit e Erës, personalisht mendoj se ishte disi një imitim i egzageruar i artistes nga Barbados, Rihanna. Nuk e di? Më vjen pak me qesh kur përmendet kjo, sepse është një krahasim që bëhet shpesh mes Era i Strefi dhe Rihans. Po, është e vërtet, ka raste që ajo egzageron pak dhe për me... Po, sikur është Rihanna, por përpësë, më pëlqen shumë arritja e videoklipit, po ashtu edhe e këngës tyne. Ndërkohë, El Hajda Dani ka realizuar këngën në Mumbai, në fakt në këto momente po lexoja një artikull me të vërtet interesant që fliste dhe që El Hajda Dani e kishte shpërndar në faqen e saj zyrtare në Facebook, teksa ishte pikërisht faqja Ask Today që shkruante për artisten El Hajda dhe tregonte se cilat kanë qenë momentet e para nga ku e ka marrë frymëzimin apo motivin El Hajda për të shkruar këtë këngë, sepse ajo ishte tekst shkruesja e këngës. Mumbai ose Hold Me ndryshe është pikërisht kënga që është shkruar disa muaj më parë, ka thënë El Hajda, dhe unë isha rrethuar, isha në një studio ku po luaj muzikë nga instrumentet folklorike shqiptar dhe duke dëgjuar melodinë e mandolinës, erdhi më njëherë në mendjen time ideja për ta shkruar këtë këngë. Unë ndjeva inspiruar që ta shkruaja këngën dhe tekstin dhe më njëherë një orë më vonë ajo e ka realizuar tekstin e këngës Mumbai. Si të duket kjo gjë, ndoshta ti mund të na thuash diçka më tepër sa i përket këtij frymëzimi, sepse e provon edhe vetë kur krijon ato këngët e tua. Është e vërtetë, në fakt, frymëzimi vjen prej shumë faktorëve të ndryshëm. Dhe më duket diçka, okay, mund ta them për vetin natyrale kur e dëgjon që El Hajda Dani është frymëzu për këtyn instrumenteve, siç unë frymëzohem për shembull prej faktorëve të ndryshëm ose njerëzve ose shumë gjërave tjera. Po, më pëlqen shumë si ide ose si ka dalë. Edhe po ashtu edhe për këngën El Hajda Dani dhe DJ Olti, është shumë këngë e arritur.
dhe është prej këngëve të pop të shqiptore që mu më pëlqejnë. E vërtej, dhe që e flenë për të vlerësuar, ndonë se kjo artiste nuk është se ka publikuar edhe atë shpesh letë semi këngë të reja, videoklipe të reja, do shte duke marë paresysh edhe kostot e më dha edhe angazhimin që duhet, por nuk është muzikë komerciale, kështu që vlenë të shijohet edhe pse rallë. Mirë, në qoftë se ju keni dëshirë që të mjeni pak sa më tej por me Ice-in, ne do të shkojmë tek një material i pari përgatitur për to. Ice-i Regjaj është djali i cili preferon të quajnë producent, dhe kjo jo rastësisht. Për të, të kryosh muzik është një ndjesi shumë e rallë, e që ai ka fatin të përjetoj goxha shpesh. Ashtu si kur skulptori që jepet pas artit të ti, piktori, këngëtari, poeti, ashtu edhe ai me fanatizëm i ruan dhe zhvillon dita ditës projektet e ti muzikore. I pëlqen të jetë trendi, dhe nuk ndodh që ai të mos jetë informuar me gjithçka prek të përditshme, e sidomos kur kanë lidhje me dobësinë e tij, muzikën. Mirë, ishim Ice-i, njemi sërish me Ice-in. Ice-i, si të ke lindur dëshira për të krijuar muzikë? Dëshira për kriju muzikë është shumë e çuditshme, sepse edhe në këtë ditë unë haloa më në vetin 3 vjeqarë që kam paken shumë i fiksu, më në të thojmë, mas muzikës dhe mas asaj muzikë të asaj kohë. Po ashtu edhe në këtë kohë, prapo në vazhdoj me këtë pasionin e muzikës edhe e dalaj shumë mirë që e kam pas që shumë kam geni vogël. Si si ka lidhë kja dëshirë për muzikë është shumë e çuditshme, ku paken një periudhë para 7 vitesh noshta, 7 vite, unë si sajta kanë 11 vjeqarë, sepse të të mojë të... Po, 11 vjeqarë. Kam qenë do lujtë disa lojna e gjanat tila, po njëjtë e në kohë, po dëgjosha dhe muzikë në përmjet YouTube-it. Pak ka pak dhe më thanë, për këta 3 vite që kam vazhdu të lujtë ose edhe të një gjuhë këtë muzikë, më ka një fërmëzim për mëna si të thanë, okej, kja muzikë mu më fërmëzën, kja muzikë mu më jebë në djenja, po si kur në të rega historinë teme dhe ti bëjt njerës të tjerë që në gjojnë këtë muzikën teme dhe pas të njëta në djenja ose të po këtën me më kuptu mu, sepse këtë unë e quj shumë mirë një mënyrë komunikimi. Po, edhe diçka shumë intime, shumë personale, por që ti ke mundësin të shprehesh përmes muzikës. Po, sepse nështë e nuk jam mirë me shprej me fjallë një gjallë, edhe e kam shumë atlet me e kryu muzikë edhe me e shprej ndjenjat në përmjetë saj. Dhe me thonë, mas saj kohë, para 4 vite që eksaktësisht, 4 vite e një muaj, në ditë njën teme, thjesht mora këtë programin që kërën muzikë. Po. Dhe fillova duke eksperimentu. Viti i parë ishte shumë eksperimentim. Dosha me gjithë se ku jam, që mundëm e bëha, që mundëm. Por dhe me tha, një të ka kënë pika e fillimit, piknisja për punën e kreimin i muzikës. Okej, po, që të lidim doshta dhe me rrymën muzikori që ti dëgjon më shumë dhe që të pëlqen më tepër, a e pasqyron atë pastaj edhe tek kreimet e tua? Në atë kohë, më thanë, unë kam dëgju shumë muzikë house, muzika house ka e preferu mja e me po ashtu, njëjtë në gjokë kam bo, kam pasqyru muzikën house që më pëlqen, e kam pasqyru muzikë të reja që kam kriju vetë. Por për gjatë viteve, kam vazhdu tuk e zhvillu këtë pëlqimin për muzikë. Përveç house, kam vazhdu duke në gjuhu dhe shumë rrymat tjera, so që jam përhop në gati tana rrymat, dhe po ashtu, edhe në krimin e muzikës të shmohën eksperimentaj shpesh me rryma, mund të themi hip-hop, house, kemi rryma shumë të leta, kam edhe eksperimentu edhe me këshu rrym filmash aksion, trailer. Në fakt njëra prej muzikëve që po dëgjoni, mi ishte e ti, do të kemi mundësin që edhe më vonë ta të dëgjojmë sërish. Po, ku mund t'i gjejnë ato që kanë dëshirë që të njihen me ato kryimet e tua? Ti i publikon diku? Po, i publikaj në YouTube, është platforma që njifet ma shumë se ku i publikaj. Po. Edhe i publikaj në emrin The Arcus Music. Arcus, tu ken emri artistik i emi. Këtu desha që të ndalisha, sepse edhe njëra prej atyre këngëve që dëgjuam, kishte pikërisht këtë emër, ndoshta ne do të kemi mundësinë që ta kemi edhe në sfond. Si lindi ky emër artistik, të gjithë e kanë, të gjithë ata që janë e quajnë veten artist, ose
E mbaj një emër. Të më thon, kam dëgjuar shumë histori për punën e krijimit të emrit që mund ta kenë një histori fëminie ose diçka më të thante, kurse un ka kenë diçka shumë random, po e them në anglisht. Mm-hmm. Sepse ishte thjesht një ditë kur po mësohesha gjeografi, ishte atlasi. Mësimet e zakonshme që i kanë gjithë. Ishte atlasi, por puna ishte se kishte mrapsht. E ishte ajo pjesa e Ukrainës, që ishte në mes, ku ndohet e libri. Mm-hmm. Po kisha Ukra mrapsht edhe ishte arku. Kret kot. Po në fakt ti nuk është se po shihje me vëmendje për të mësuar gjeografin, kushe di se çfarë ishte në mendjen tënde aty dhe ti to vetë krijoje. E vërtet, shumë gjona në mend, por po ashtë arku, më pëlqej si t'inglote, por i mungote diqa, kështu që jashtova dhe njësë... Doli emri artistik. Ndërkohë do të njemi pak sa me melodinë e këti krijimi që Icy ka realizuar. Mirë, kjo ishte Memories, emri që i kishte vendosur Icy, ndoshta duke lidhur me ndonjë kujtim, apo pse këtë emër? Kur dëngjohet për herë të parë, kjo muzikë pasqyron verën. Por po, duke nga ritmet, të gëzueshme. Por në fakt, këtë muzikë kam kriju disa muaj, mas i ka kalu vera. Po ashtu, ashtë për arsye Memories,
sepse e para, sepse tregon verën që kam kalu vetë dhe kanë verë e bugër edhe po, me memories. Me që jemi tek verët, do të ta ndërpres më vonë, por përfundoje. Okej. Okay. Dhe dyta, sepse disa elemente që kam përdorë të kja muzikë janë disa elemente që i kam kriju vetë, por që i kam kriju shumë kohë më parë. Dhe duke i përdorë, thash, edhe më dha një frëmëzim tillë që me pas ndidhje me kujtimet e mija. Ka disa elemente, si për shembull te pjesa e dytë e këngës që është zani jem aty, është në sfond, por është dy herë. Po, fakt nuk dallohet edhe aq se mund ishte zëri Ajsit, por efektet që ti ke dhënë kanë bërë shumë ndryshim aty. Por duke qenë se ishin tek vera, si ka qenë kjo verë për ty? Ke patur ndonjë aktivitet ku ke shpalosur talentin apo thjesht pushime për çejf? Edhe pushime për çejf, po edhe më ka taku shumë me kenë aktiv në këtë pjesën e muzikës. Sepse përveç që jam producer, dhe më thanë kjus muzikët, më ka taku edhe me lujtë muzikë si DJ. Po. Dhe më kanë taku disa evente në fakt, disa evente në nërshme. Cilat janë këto evente? Do shta në mbrëmje se këto në shkojnë të parat mendja, apo jo? Po, po, në mbrëmjet janë parat, marë me maturet ose evente, po e quj evente vetë, se zisim duket, po e quj evente si për shama për ditë linje ose rastet nërishme. Do më thonë, këtë verë ka taku me kanë shumë aktiv në këtë pjesë. Një nga fotot që ne pam së bashku ishte në pishina, edhe atje nevojitet në fakt një DJ. Ti ke qenë prezent, si të shdukur që të luash muzikë atje, a duhe që të bëje një përshtatje, apo të gjithë playlistën të ndë e ke përdojë? Në fakt, playlista jeme është ma shumë me këngë të huja house, sepse atë e kam fillu. Kur morave që kam e në pishinë, kam thonë, sa me fat jam sepse pishina është për ty në vendave të hapuna, që i mund më lëjt qëfar dolloj muzikët, si do mos të takë muzikë dhe me që ishte verë, u përstat që në dhe ma shumë. Fati. Që u gëzova kërë e morave që i kështë me një pishinë, se ishte shumë mundësi e mirë, dhe më thanë me rritë kongë që e loni kam shumë për zemër. Mirë, ne do të shkojmë tashmë tek një tjetër kryim nga Ajsi që mban emrin Epic. Do të nga komentosh tani apo më vonë? Më si do në gjojmë muzikë. Okej, e do gjojmë Epic.
Ashtu si që po më thoshte, Icy Epic ishte pikërisht melodia që aje kishte mënduar se mund t'i përshtate një kolone zanore të një filmi apo një trailer, diçka në lidhje me filmat? Në fakt, është shumë e vërtet, sepse kur e kam menu këtë, kërken mas i kam po një film, aksion, dhe po shifësha edhe trailerin e filmit, që im dha një ide, se son pëlqen, dhe me thonë, ideja për me kriju një trailer një filmit, por për hap të parë krijova një lloj muzike që mund t'ju përshtatej. Dhe fillon me një melodi suspense violine, ku pastaj ka një bashkim shumë elementesh ndryshme, që e para është si më thon, bateri. Bateri është një rrahje shumë e fortë, sepse në këtë trailer që se keni dallu, domethënë, ka disa rrahje shumë të forta. Kur bëhet fjallë për këta. Në varsi të filmit, do më thënë. Po, në varsi të filmit. Po, në fakt, pyetja që më lindë është se si arrin të realizosh gjithmonë një përpara kompjuterit tënd, të duhen pajisje të tjera shtesë, sepse ne që nuk marrim edhe aq vesh nga këto gjëra, do të na duhen disa sqarime. Në shtëpinë tënde i realizon të gjitha këto, po ke krijuar ndoshta një... Në shtëpinë tënde, një laptop dhe kufje ndalin ballë. Dhe më thënë, kam po disa mendime, disa njerëzve që thojnë, du të kemi një studio për të kriju muzikë, po për mu nuk ka nevoja, unë du të thjesht një vend ku jam mirë. Edhe i qetë, i relaksuar, sepse me shumë zhurma ndoshta, lëvizje nuk mund të bësh gjë. Ku jam i qetë, thjesht kemi laptopin dhe ato kufje dhe unë thjesht krijoj. Kuptoj. Po, si e dallon ti nëse ka apo nuk ka sukses një krim i joti? Do të lidhja këtë ndoshta edhe me prezentimin që i bën krimeve tuaj tek njerëzit e tjerë. Kush është i pari apo e para që ti ja tregon më një herë sapo e ke bërë krimin tënd të radhës? Shumë krime, në fakt, unë kam një si lloj formule, formulë, po themi, që di me dallu, a thonë mund tjetë e sukseshme kjo këngë. Ose kja muzikë që të s'ka vokal. Po. Dhe është një gjatë që kërëm të kryo muzikë, e kryoj melodinë, është e marrume, është përfundume, por unë nuk e një gjaj për dy ditë. Thjesht për me po se si mund të ecin. Po. Si mund të ecin, a thu, mas të tyne dy ditëve që kanë kalu, unë e kam hapë mojtë me m'halo. Po. Ndoshta edhe a thua do të të pëlqej një lloj, sepse në momentin që krijon ndoshta nuk të pëlqen aq, ose të pëlqen shumë, por më vonë pendohesh, ose nuk e di. Se si mund të ndodhin. Mirë, ne do të jemi në fakt tek një tjetër krijim që mbani emrin Goosebumps. Kështu e ke vendosur ti që ta quash apo ke marrë? Goosebumps është krijimi i Travis Scott. Është një këngë që ka qenë para takosh në top 10 me Sodi. Dhe ti çfarë ke bërë? E ke përpunuar apo? E kam përpunuar komplet, domethënë, mua më duk e bukur. Po. Por mendosha që i mungon si qërshia mitor, po themi. Po. I mungan në diqa dhe po thjesht e mora, kalova një natë plot, thjesht me marri den, mi vu elementet, dhe në fund njëja doli. Ne e dëgjojmë pak të qërshin mitort.
Jemi në studio miq të dashur me Star Trend dhe po biseduam me Ajsi Regjaj me të vërtet një kënaqësi teksa flasim për muzikën. Ajsi, e ke menduar ndonjëherë se si do të dukeshin krimet e tua ndoshta në një reklam apo në një material televiziv që shfaqet, ndoshta po themi në një sfilad mode, ku diu, në këto gjërat e mëdha. Shpesh e kam menu dhe duken andra, dhe më thonë që mund dalin një muzika jemja on reklam ose në sfilat mode, si këta eventet dhe mëdhaja, edhe është një andër, më thonë për mu. Po. Shumë e gjanësh, por në këtë rast ne krijova për smjollë himni. Him, po, në fakt ne do ta ndjekim në këtë moment e pak sa him. Ti lëvron me zhanërit muzikor të him, çfarë ku mund ta kategorizojmë këtë? Të krijim. Him, unë e quaj progressive house. Më thanë është te zhanra house kjo. Është vërtet se unë me zhanra luj shumë. Po. Sepse shkaj për shkak nga bardhat e Ezeza, sepse rrihen ndryshaj shumë. Nuk di mu dalu taman. Por, më thonë, është bukur, sepse mundesh me pa, se që mundesh me ndjej për se cilës për tyne. Se cilër për tyne ka karakterin e vetë, edhe të përqel diqa veçantë. Okej, e të gjojmë him për të ardhur me njëherë më pas tek një ripunim që i ka bërë një këngë shumë të famshme me Ajsi. E të gjojmë. Miq të dashur, është momenti që të flasim për Stole the Show versionin e Ajsit. Të ka pëlqyer shumë kjo këngë që je motivuar nga ajo apo si? Po, ka një kuptim shumë të madh për mua dhe çështë ka dalë, në fakt edhe më parë se ka dalë, unë e disha që se si ishte kënga origjinale sepse Kaigo në festivalet e tij e lund shumë si këngë. Dhe mezi e kam prit për me dalë, fakt. Dhe kur doli, thjesht ishte në replay në playlistën teme. Dhe më ka pëlqyer shumë dhe menova, po sikur të jepja një ndryshim në versionin e saj. Një ndryshim pak më shpejt dhe pak më gëzueshëm. Në fakt e vërtet, ja vlen që ta dëgjojmë ndoshta edhe për pak çaste, Stole the Show nga Kaigo, por në versionin e Ajsit. Darling, darling.
mirë, kemi dëgjuar rrymë muzikore të punuara nga Icy, që sa i përket rrymave të ndryshme, nga house, hip-hop, ato të cilat mund të jenë përshtatshme për një trailer të një filmi. Por me muzikën reggae, ndoshta ke lëvruar disi? Po, në fakt, më ka taku një herë, ishte një personal challenge, po. Që më dha një shok, thosh, pse jo, pse mos ta bëj provë. Ashtë edhe një rrymë që më pëlqen, thjesht nuk i kisha bo provë akoma, sepse kam kene shumë i fokusum të tjera. Dhe kur e bona, dhe më thonë, nuk e priqa një rezultat tjil, priqa mo pak sepse ishte i raport që e bosha provë, po ka do një më mirë se sa me nosha. E vërtet. Ndërko, edhe miqtë të tu meren me muzikë, apo janë të fokusuar ndoshta në gjërat e tjera dhe thjesht ti e ai artisti grupit që jep leksione ose diçka e tillë? Punën në leksioneve është shumë fani, sepse gjithmonë kur bëhet fjalë për muzikën, ndodhem sikur jam Shazam, sepse fillon 2 sekondat e parë të kësaj muzike, fillon e gjej. Edhe gjithë shokët e mi ose shoqnia, gjithkush që kam rreth rrotën thonë se shpejt e gjete. E vërtet. Sepse unë dhe më thonë shoqnia teme pak a shumë, më thënë, i vetmi që merrem me këtë pjesë, mjaft vetëm 2 persona tjerë në Shkodër që merren në muzikë. E kuptoj. Dhe që realizojnë gjërat e tjera. Ndërkohë që kjo puna që kam ishte me vërtet shumë interesante, ne nuk do të bëjmë këtu ndonjë speed për të besuar, por më njëherë pas regjistrimit të emisionit do të bëjmë disa proba. Ndërkohë, ku ke mësuar muzikën? Domethënë shkolla jote ke mbaruar në shkollën e muzikës apo? Jo. Ke mësuar vetë, domethënë gjitha notat edhe edhe kjo pjesë është shumë si nuk besohet, në fakt sepse unë kam marrë në gjimnaz gjuhësor. Që të më thonë kam mësu gjuhët huj më shumë se sa kam mësu gjanat e tjera. Ko kënë fokus i parë. Punën e muzikës e kam mësu krejt vetë. Më thonë, që që kam fillu, jam marrë pak kopat, por duke eksperimentu është edhe mënyra më mirë me mësu. Që që njëtë kam bëhone dhe kam mësu pak kopak edhe kam më rritë këto. E vërtet. Mirë, ndërkohë do t'jemi në këto momente tek ajo që ne lam për në fund, sepse ishte një krijim me të vërtet interesant. Nga tingujt e kitarës kemi kaluar në muzikë që e ka bërë Icy. Kush po i binte kitarës, jam kurioze. Po isha dhe më thanë në studio me i shok, ajo dhe t'jeshti thosh per kitarës që t'dush ti. Po. Thosh vetëm një ritëm, një rohje. Një këngë të këtuar. Duke në bëjt t'jeshtu ma një tempon, e të rëna. Po temi edhe, i thash improvisat në këtë shkollë. Pse unë e kisha diqa një loj melodijet në këtë loj shkollët edhe, po ashtu i thash, një regjistrimi ti shoku që ishte 2 minuta, mora pjesën, seksionin që më pëlqej ma shumë, dhe kjo po ashtu ishte kitarë akustike, kështu që mundesh mi ba disa regullime, e këtheva në kitarë elektrike, pak regullimit vogla, edhe doli kja muzikë. Më thonë, fokusi i parë ishte që të vesha këtë kitarë elektrike. Më ndaj, që është bëmë mëra, pa... Thishtë që më kanë në mëmë, brainstorming. Va, kjo ishte një melodi që ti e dëgjoje me shumë dëshirë, por edhe mua më bërëje që ta dëgjoj me shumë dëshirë. Ne do t'jemi, në fakt, duke qenë se këto krimit e tua nuk ka një emër të caktuar, ne ja vendosim në këto momente dhe e dëgjojmë kitarë nga Icy.
Mirë, kjo ishte krijimi i Ajsit kënga kitarra, në fakt, nëse mund ta quajmë kështu. A ke menduar ndonjëherë se zëri i një këngëtari apo një këngëtari të ishte brenda muzikës tënde, edhe të krijohej një këngë, pse jo? Në fakt, kohët e fundit e kam menduar shumë pjesën, sepse thosh me kalon një nivel tjetër muzikor në kuptimin që bëhesh një muzikë që ti të përshtatshme dhe për këngëtar. Po. Edhe kjo kitarra mendoj se i përshtatet një këngëtar, edhe kishte dalë shumë bukur. Por në fakt tamam, kam menduar që më fut edhe kjo pjesa këngëtarit ose këngëtares të muzikë të mia. Ndoshta dikush që po na dëgjon mund t'i shkojë në mendje për një bashkëpunim të ri, pse jo, kështu krijohen gjërat e mëta duke ardhur nga ato të voglat. Ajsi, unë falenderoj shumë që sot ishe me ne, sepse Star Trendin e bërë më të bukur. Ne natyrisht do të vazhdojmë me pjesën tjetër programit, por unë të falenderoj që ishe me ne. Shumë falenderoj. Dhe të uroj shumë suksese. Miq të dashur, ne do të shkojmë tek një hapësirë e shkurtër publicitare, edhe duke falendëruar gjithashtu edhe sponsorin ton Shpresa.al Computer në Shkodër, do të rikthehemi më një herë më pas me pjesën tonë të dytë të Star Trend.